Autoritetet shëndetësore Komo pari informuan se me ardhjen e vaksinave kineze, do të filloj edhe vaksinimi masiv në disa qytete të Republikës së Maqedonisë Veriut, duke përfshirë edhe Tetovën. Por, nga qendra e Covidit në Tetov, nuk kanë një informacje ku dhe se si do të filloj imunizimi masiv i popullsisë në pikën e Tetovës. Po tani për tani pik të vakcinimit nuk kemi të sakt, unë mendoj se do tjetë edhe pse nuk është e konfirmuar, do tjetë shkolla e mes me medicinës, por ajo nuk është e konfirmuar, ka bën përgatitjet. Për atë mund të informoni edhe më mirë për qendrës të vakcinimit në shtëpinë e shëndetit të Tetov. Spitali modular kishte disa probleme administrative, por ne si pjesë i klinikët se pasi që filloj edhe të bjerë numri, ashtu që nuk kemi bën ndonjë presion, por mendoj se tani për tani ne si spital pak më i madh nuk kemi bën ndonjë presion, por është se ka disa pjesë administrative të vogla ku ende nuk janë shmangur. Tetova momentalisht ka rreth 600 raste aktive me COVID-19, ndërka që brenda një jave janë shënuar 121 raste të reja me COVID-19.